Seanca plenare s'ka nisur as pak e qetë. Opozita e re ka debatuar me ministrin e Brendshëm Sandër Lleshaj për sigurinë pas grabitjes së Rinasit. Ministri theksoi se nuk është sënuar siguria kombëtare, duke fajsuar sërish koncesionarin. Siguria kombëtare e Shqipërisë nuk mund të cënohet nga një grup prej 5 vetësh që cënojnë aeroportin e vendit. Operatori privat i ngarkuar me sigurinë e aeroportit ka njoftuar 5 minuta e 21 sekonda më vonë policinë e shtetit. Mbasi policia kishte marrë ndërkohë në rrugë të treta njoftimin të njëjtën kohë, TIA ka njoftuar aviacionin civil shqiptar 30 minuta pasi ka ndodhur ngjarja. Nga fulturia e kuvendit, deputeti i PD-s Myslym Murrizi ka kërkuar ministrit Lleshaj të mbajë përgjegjësinë, duke lëshuar edhe batuta, por Lleshaj nuk e la pa përgjigje. Ju që merrni me ata që hedhin bojë, me ata që ku diun, çfarë thoni ju që kanë urinuar në përlulishtet dhe arrestoni natën. Nuk keni fare kurështje për të pa që rreth 708 punojës që punojnë të kjo kompani, TIA. 95% e tyre janë gjithë nga zona me kriminalitetin më të lartë në Shqipëri. Ju nuk duhet keni fare i fare të dhane, i database se kush janë ta që hynë të alën. Sa para janë grabitur në Rinas? Është diku 5 pik disa milion euro. Ndërsa reforma zgjedhore vuri përballë dhe Taulant Ballën dhe deputetin e LSD-s, Ralf Gjonit, të cilët hodhën e pritën dhe shprehen e ilirmetës me qetësi dhe dashuri. Zoti Balla, un kam kërkuar në emër edhe të kolegëve tjerë të opozitës që pjesëmarrja jonë në atë komision të kushtëzohej me ndryshimin e objektit. Merrni me qetësi dhe dashuri përpjekjen time për të futur në kanalin e procedurës dhe rregullores së kuvendit propozimin tuaj. Atë qetësinë dhe dashurinë paske mbajtur mend, paske ngelën mendja e qetësia dhe dashuria, ne jemi shumë të qetë sepse kërkesat tona dhe angazhimi ynë buron nga dëshirat sinqerta të popullit shqiptar, edhe me dashuri po ju trajtojmë.